Përshëndetje të gjithëve. Jemi drejt për së drejti duke vjel mjaltin e trumzës dhe të shqopës vjeshtake, ose si të thonë ndryshe, Amoriqi zona ku ne marrim mjaltin në zona e Malit Çikës dhe në zonën e Dhërmiut. Një karakteristikë e veçantë e këtij mjalti është se ky ndryshon nga mjalti nga ngjyra. Në këtë kornizë që ne po zhvulosim, për shumë qytetarë që nuk e din, ka një element të veçantë. Ky quhet pjapri, i cili është shumë i ushqyeshëm, se për nëpërmjet këtija ushqehet mbretëresha, prodhohet qumshi mbretëror. Këtu kemi multivitamina të marra nga poleni dhe poleni këtu është një nga më të veçantët, që bletët ushqejnë mbretëreshën, kur krijohet mbretëresha, dhe ushqejnë larvat që bëhen bletë, si bletë punëtore ashtu dhe meshkujt. Ky është shumë me shumë element të rëndësishëm për njeriun. Pak njerëz ja din vlerat, por është me një rëndësi shumë shumë të veçantë. Kemi dhe mjaltin, ka një ngjyrë të veçantë që e shikoni, po ta shikoni, ky mjalt është më i errët se të tjera, sepse është ngjyra e shqopës, është vetit që ka zona ku prodhohet. Ne ka dhe një veçori të veçantë, sepse ky mjalt mbas pak ditësh në temperatura 8 gradë ngrin shumë shpejt. Arsyeja e ngrirjes, se ne na pyesin shumë blerës pse mjalti ngrin. Mjalti nuk ngrin, po kristalizohet. Sepse në zonat ku jemi ne, ka mjalt i cili, a si shikoni, ua tregova më shumë për pjaprin, ka mjalt i cili kristalizohet sepse është i pasur me shumë enzima. Diskutohet pse mjalti i zonës fushore nuk ngrin dhe i zonës së Dhërmiut dhe zonës kodrinore kristalizohet. Sot, teknologjia, shkenca nuk ka arritur që të prodhojë enzima për kristalizim. Po ta shikoni me një vazo mjalt, kap një vazo mjalt, jo, ky mjalt është i kristalizuar. Shkëta një vjetë veçantë ka. Tani, jo të gjithë mjaltet kanë të njëjtën ngjyrë dhe të njëjtin kristalizim. Po të marrësh me një vazë tjetër mjaltin, aty, ai ka ngjyrë tjetër. Pse kanë ngjyra të ndryshme dhe në vite të ndryshme nuk kemi të njëjtin mjalt? Sepse vetvetiu, po ta shikoni, përsëri ka ngjyrë ndryshe. Më merr një mjalt aty më tanë, te kjo, te kutia tjetër aty, kutia e kuqe. Po. Kemi tre mjalta të ndryshëm. Sepse asnjëherë ne nuk mund të marrim të njëjtin mjalt, sepse natyra në kohë të ndryshme ka lulëzime të ndryshme dhe mjalti i pranverës ka shumë llojshmëri lulesh dhe shumë llojshmëria e luleve ne na sjell të kemi enzima të ndryshme dhe ngjyra më të bukura. Por jemi në muajin pak ditë në dhjetor. Gjatë muajit nëntor ka filluar të çeli bima e marës, që është një bimë shumë e veçantë, e cila ka një mjalt me veti oksiduse të jashtëzakonshme. Jo vetëm që kuron njerëzit, por arsyeja që ne i çojmë bletët në mare është sepse ajo kuron dhe vetë bletën. Bletët që shkojnë në mare, sepse zona jonë e Mallakastrës dhe deri në Tepelen dhe deri në Përmet, ka shumë mare, ka dhe shumë shqopë vjeshtake. Por, një veçori e veçantë që ta kuptoni ju, bregdeti jonë është shumë i pasur. Bregdeti jonë nuk ka vjeshtë. Mase shumë nuk e din, por nuk ka asnjë lloj bimësie që në bregdetin nga fundi i Gadishullit Karaburunit dhe deri gjithë bregdeti, duke filluar nga Palasa, Dhërmia, Emerat, Vunoi, kanë bimë të veçanta të cilat gjatë gjithë kohës janë të gjelbra. Nuk ka vjeshtë. Ekzistojnë, vërtet ekzistojnë bimësi të cilat janë të egra, po janë shumë mjaltdhënëse dhe kurative, sepse rritet si që nga çaji, Sherebeli, Trumza, Shqopa vjeshtake, Millosfaga, dhe një nga bimët interesante që është dhe bima e trevujore e Mesdheut Mersina. Ajo mund të nuk mund të japi një sasi të konsiderueshme mjalti, por vetitë e saj janë, mjalti i saj është shumë shumë i rëndësishëm me veti oksiduese. Po kalojmë, ja, kjo është, ky është një mjaltë i cili, po ta shikoni, ky është për të dalluar, është një mjaltë i cili është komplet i stavithosur, si themi ne, i kishin janë hequr të gjithë elementet e ujit, sepse si ta shikoni, bleta e maturon mjaltin e çon në lagështinë deri në 14-15%. Mjalti i mares është mjalti i cili ka më shumë veti që mban lagështinë dhe prandaj ai nuk rron gjatë. Ndërsa ky mjalt mund të rrojë me shekuj, sepse është i kristalizuar në formë, domethënë është ka marrë kristalin në formën e duhur. Po ta shikoni, ka një ngjyrë tepër të veçantë. Ja po shikoni, mjalti i trumzës dhe i shqopës vjeshtake ka ngjyrën, siç e thashë, tepër të veçantë. Mbase nuk ka sasia të mëdhaja, por ka cilësi. Neve, bazë në bletarinë tonë, është të shkojmë në kullotat ku ka mjaltë cilësor. Beti duke qenë se je një bletërritës me shumë përvojë, për të hequr kuriozitetin e atyre njerëzve që përdorin mjaltin, kush është mjalti më i mirë sipas teje? Mjalti më i mirë sipas meje është mjalti i mares. Sidomos për ata që vojnë nga mëlçia apo kanë probleme të frymëmarrjes, mjalti i mares është mbreti i mjaltave. Nuk e thotë Ferdinandi, është një studim i bërë nga portugezët, sepse diskutohej mjalti i mares dhe mjalti i gështenjës. Studimi ka nxjerrë që mjalti i mares. Shumë njerëz thonë mjaltë Maluka. Në Republikën e Shqipërisë dhe në trevat të anembanë nesh nuk mund të arrijë dot mjalti Maluka sepse. Por, për fëmijët e vegjël, është mirë të përdoret mjalti shumëlulësi pranverës. Por, unë ua kam thënë dhe shumë të tjerëve, duhet të marrin mjaltë te njerëzit që besojnë që marrin mjaltë. Ne, sot, në supermarkete, ka vetëm mjaltë industrial dhe nuk, jo vetëm që nuk është mjaltë, por shumë dëmtues për organizmin e njeriut. Prandaj unë i këshilloj, merrni, përdorni mjaltin, mjalti sipas studimeve që janë bërë, vetëm me mjalt njeriu mund të rrojë. Me mjalt, po jo me mjalt të ardhur nga Serbia apo nga vendet që nuk quhet mjalt. Ka pyetje nga më të ndryshmet, ka unë këshilla ime e vetme është që merrni mjalt tek njerëzit që besoni, asgjëkund tjetër. Sepse po ta shikojnë me imtësi këtu, këtu tregohet që brenda është poleni ose siç e thashë pjapri, që është shumë i rëndësishëm, që nuk mund ta vendos Ferdinandi këtë pjapër këtu, sepse bleta e ka marrë, sepse po të vendosë Ferdinandi, kjo koriza do të mbushur. Ne marrim mjalt aq sa bën bleta. Kjo është veçoria e saj. Po ta shikojmë imtësia, ky është mjalti që marrim ne. Ndoshta dhe për dikë që vuan ose ka një sëmundje. Tani është mirë që fëmijët e vegjël nën 3 vjeç nuk do të përdorin mjalt. Është mirë. Mbas një moshe duhet të përdorin mjalt. Pse? Sepse mund të japi efekte është një ka shumë sheqer dhe ka raste që ka disa bimë që mund të japi reaksion te fëmijët e vegjël dhe mund të japi reaksion me vonesë dhe shkakton probleme. Por edhe për njerëzit diabetik, mjalti përdoret. Mjalti, sepse në qoftë se të përdori mjalti industrial, ai që është diabetik, është katastrofë. Po rekomandohet edhe për diabetikët. Sidomos mjalti i mares, sepse është mjalti i hidhur, Është rekomandohet edhe për diabetikët. Një lugë mjaltë është mirë që mjalti para se të përdoret është mirë të tretët në ujë. Edhe në kos është gjë fantastike. Është mirë të përdoret në darkë, sepse shumë njerëz nuk e dinë këtë, sepse duke kalu, duke marrë mjaltin në darkë nëpërmjet ujit, ai kalon nuk kalon thithet, përthithet nga organizmi nëpër dhe është shumë njeriu fle më lehtë dhe as, dhe e merr më kollaj trupi njeriut. Është mirë përdoret edhe në mëngjes. Është mirë njeriu të përdorë deri një lugë mjaltë, nuk ka veç se vetëm se vlera pozitive, vlera negative nuk ka. Por, po e shpjegoj dhe më falni që ata që më dëgjojnë, të marrin mjaltë dhe vetëm mjaltë. Sot nevojat e popullsisë në botë nuk nuk mund të plotësohen më shumë se 12%. A e kuptoni se se ç'bëhet në këtë drejtim? Mjaltë nuk ka, ka shumë pak. Sivjet ka pasur pak bollëk, vitin e kaluar nuk ka pasur. Kështu që nuk plotësohen të gjitha nevojat e tregut. Dhe njerëzit marrin mjaltë ku është më lirë. Mora dalë, siç keni parë ju në rrugët e qytetit, dalin me 10.000 lekë bidoni, 5-7.000 lekë bidoni. Po si ka mundësi? Ku dhe si qytet? Pyesni bletërit të tjerë dhe do, do të mësoni se sa, sa vështirë është të marrësh mjaltë. Dhe në këto kushte të ngrohjes globale, kur ne nuk arrijmë dot të qarkullojmë bletët nga një vend në vend tjetër, sepse nuk e dim se ku do të marrim dhe, dhe sa do të marrim. Kemi shumë shpenzime, ka shumë shpenzime kjo punë. Është shumë e lodhshme, do të çohesh shpejt, do të flesh vonë, do të udhëtosh natën, sepse bleta, siç punon bleta, do të punojë edhe njeriu që ka pasion të merret me bletën. Jo të gjithë, unë njoh shumë që kanë hyrë dhe kanë lënë këtë punë, kanë ditur që mund të marrësh tre koshere bletë, mund t'i vendosësh aty dhe veç shkoj merr mjaltin. Po dhe bleta ka probleme të, të saj, ka sëmundjet e saj që duhen trajtuar. Shumë njerëz kërkojnë që të marrin mjaltë, të shesin mjaltë dhe mos ta trajtojnë bletën në kohën e duhur dhe si duhet. Edhe medikamentet e bletës normalisht ka disa medikamente që nuk lejohen që ne shumë bletarë tek ne abuzojnë në drejtim. Por shërbimi, unë kam theksuar dhe them, bazë për të pasur një bletari në, në nivelet bashkëkohore, i qëndro, i bëj thirrje Ministrisë së Bujqësisë, dhe në të cilët të, të marrin masa që nga Ferdinandi i Parë ta kontrollojnë se si trajton dhe dhe dhe, dhe ç'parametra mjalti ka. Ne do të jemi në Europë edhe me nëpërmjet bletës. Ju lutem, ju lutem edhe një gjë tjetër. Vlerësoheni bletën sepse, po a them një shprehje se nuk e dini, në katër lugë që marrim ne ushqim ditor, tre janë falë bletës. Nuk e thot Ferdinandi, e thot shkenca, sepse plehnon lulet, qeveria shqiptare duhet të marri masa, duhet të marri, duhet të marri masa që të subvencionohet bleta, sa më shumë. Thjesht edhe për të bërë plehnimin e luleve. Jo të mendohet se merr mjaltë. Të shalqinit, të, të, të specës, të domatet, të, të mandarinës, të portokalles. Bota jep lek që të çojë bletët në një plantacion me bajame, në një plantacion me portokalle, në një plantacion me shalqi, një me pemtari. Ndërsa neve nuk i kushtojmë rëndësi sa duhet bletës. Japin 1000 lekë të reja për koshere. Ku do shkojmë? Ku shkojmë? I bëj thirrje ministrit të ri që të ndale pak këtë bleta. Mos japi subvencionon vetëm për plasmas. Mos flasim shumë, sepse dhe gabojmë. Duhet të dhënë investimi atje ku duhet. Do kisha unë. Ne marrim mjaltë aq sa bën bleta. Kjo është veçoria e saj. Zës dhe i shqopës vjeshtake ka ngjyrën siç thashë tepër të veçantë. Mbase nuk ka sasia të mëdha, por ka cilësi. Neve bazë në bletarinë tonë është të shkojmë në kullotat ku ka mjaltë cilësor. Mjalti i cili është komplet i sllavitosur, themi ne, i këshirë janë hequr të gjithë elementet e ujit, sepse si sa shikoni, Shumë me shumë elementë të rëndësishëm për njeriun. Pak njerëz ia dinë vlerat, por është një nga më të veçantit që bletët ushqejnë mbretëreshën, kur krijohet mbretëresha dhe ushqejnë larvat që bëhen bletë të ndryshme dhe në vite të ndryshme nuk kemi të njëjtin mjaltë. Sepse vetvetiu Ky mjaltë mbas pak ditësh në temperatura 8 gradë ngrin shumë shpejt. Arsyeja e ngrirjes se më na pyesin shumë sepse ajo kuron dhe vetë bletët. Bletët që shkojnë në mare, në, sepse zona jonë e Mallakastrës dhe deri në në kohë të ndryshme, ka lulëzime të ndryshme dhe mjalti i pranverës ka shumë llojshmëri lulesh dhe shumë llojshmëria e luleve ne na sjell të kemi Kam mjaltë i cili, ja si shikoni ua tregova më shumë për pjaprin, kam mjaltë i cili.